Kryetaria e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, ka organizuar një tjetër tender. Këtë herë ka shpëdoruar 193 milion lekë të vjetra për gjelbërimin e qytetit. Në tender kanë marrë pjesë dy kompani, ku ka rezultuar fituese kompania që ka ofruar vlerën më të lartë. Emiriana Sako, prej kohësh duhet të ishte subjekt i hetimeve të SPAK për shumë e shumë tendera të dyshim dhe abuziv që ka dhënë prej momentit që ka ardhur në detyrë, por për çudi zonjës në fjalë nuk i ka hyrë asnjë gjemb në këmbë dhe për rrjedhoi vazhdonë qetë dhe pa u shqetësuar me tenderat e radhës. Një tender i dyshim të është edhe ky që do t'ju paraqesim sot. Bëhet fjalë për procedurën me objekt gjelbërim në qytet me fond limit 16.138.000 lekë të reja pa TBSH ose gati 193 milion lekë të vjetra me TBSH. Tenderi në fjalë mban këtë numër referencë. Nëse do të hulumtojmë dokumentat e tij, do të vëmë re se firma garuese janë paraqitur vetëm dy. Nga këto, tenderin e ka fituar ajo që ka dhënë shifrën më të lartë. Diferenca mes dy firmave në fakt nuk është e vogël, pasi kap një vlerë prej rreth 54 milion lekë të vjetra me TBSH. Megjithatë, edhe pse ekziston kjo diferencë kaq e madhe, përsëri Emiriana Sako ka vendosur të shpallë fituese kompaninë që ka ofruar më tepër. Bëhet fjalë për firmën Alp Garden, e cila është në pronësi të Pjetër Trashaj. Vlera ofruar kap shifrën e 15.834.000 lekë të reja pa TBSH ose gati 190 milion lekë të vjetra përfshirë TBSH-n. Kjo vlerë ndërkohë figuron se është sa 98% e fondit limit të tenderit, çka përforcon akoma dyshimet se Emiriana Sako ka mbushur përsëri xhepat plot me para.